Të dashur qytetarë, të nderuar gazetarë, ndonëse është e diel, besoj se sot që të gjithë jemi zgjuar herët në mëngjes. Është ditë e mirë për demokracinë dhe vullnetin e lirë. Republika e Kosovës mban zgjedhjet në raundin e dytë, pra për balotazh në 18 komuna të shtetit tonë. Unë porsa votova këtu në Prishtinë, në ndërtesën e Fakultetit Juridik të Universitetit të Prishtinës Hasan Prishtina, u bëj thirrje të gjithë qytetarëve me të drejtë vote, që ta shfrytëzojnë rastin dhe të bëhen pjesëmarrës e vendimmarrës për kryetarët e komunave dhe kësisoj për katërvjeçarin në vijim për ata si banorë të komunave të Republikës. Gjithçka do të shkojë mbarë e mirë, edhe Komisioni Qendror Zgjedhor i ka bërë përgatitjet, por edhe që të gjithë komisionerët dhe vëzhguesit tashmë ndodhen në qendrat e votimit. Ju dëshiroj suksese dhe mirupafshim. Gospodine Kurti, može li jedna poruka? Raportuar që mbrëmë keni qëndruar deri vonë në Mitrovicë. Gjatë kësaj fushate, unë kam punuar në tri ndërrime. Sepse kam përshtypjen që tashmë do të mund të hyjmë në.